Lehm, ja. Halime? Hajde motër të kom ma frajk të unse. Hiç nuk jam ma erë mërzit shumë. Po qi kijemi lime se më trishtove në telefon, qi kijemi? Po pse kjo është mi? Oj time, hiç si jam ma erë motër. Nuk i la këto huje. Ah, lime, lime. E morën qaf, nuk vesh gruën tim, po në mund ke morën qaf. Po më erë mitaj? Kurajnë? Unë rejtë e lopë, ata gjetë e rejtë e Po kjo! kada be bur, se e shef se Limja e mërzitet e nëmë për që ata erë dhe këta. Te i zdrejtë e punë të tau i a gjenë shpaj, në ke ardhë këtau të kjo këshif ka vetohësh, ha? Hamit e gjikije, gjili ka vajtësh. O Gjeva, apo unë kam probleme burin kam, që 8 mujë dit, një telefon s'ma ka bo, me viber s'ka shkruj, as me tanga, as më fatë se bok, iq kur gjo, ku më ngej, pare nuk më qo. Oh, që na knaqëm të muzikat. Opa! Oh, më nuk kam të muzikat, ne pjasi mendja në lunë, oh! Ajde! Psht! Ajde, ajde! Psht, psht! Pa! Gjibon min, për ndalja mizonin. Po që gjebe te? Po pi kur fkasu një pja gjenahër nuk ndajnë. Që? Ndalja mizoni se e ke hutav, ketë mu hadhen e ke hutav. A jenë min gjithë të bo, pi das me ndasëm, pi muzikin muzik, e në hala muzika, e në hala sufrojte me muzik. Pa anë i gjithë bëjmë ne dëngjë muzik, të të majmë gajle të kjerëve. Si me ndjë muzik, hez bëndë një po në për shpaj. Për nasëm të kina marë. Si mi nosëm se kina marë? Po, në t'i bëja i e punët, e reja. Po pse si bënë e punët? Po, edhe pse si bënë, se ka shku veç të vetët reja gjë. E po shkon, se taj i bësh politikë, në ose se në mësë ndi shkone, e po shkon? Po Mu kush do ndaj pa gjë? Po maj, pse taj i vëgëli, e se i bëni punët? Jo, unë punën te me e bëna. Taj, ma vëonë, dhe shkësh lopëve dhe pukë i zahire. Shtaj këmë Eç dritavë. be zahire, Jo, ma e lem. gjithëpëm. Unë dhe shkoj kom po unë sheher, më haruj zahire të qesësh lopëve. Ani, haj, haj, ani të Dë vëqë. nesin dhe plasën, kitë më halën dhe ngrinë kom, më haro. Ani, haj se ma preshë zjefkin. Po të presu në sonte, i mali po me, e jashtë po mua i shumë, pa ty se kam jetë. Ishim bashkë krejt i patafa. Ah, nuk shkon ti njoja vesh me qajtë. U vesh motra jemi që të mërzijet. Opa! Kom shkoj e me kjesi më hupaj. Lemja. Halime? Hajde motër të kom ma frajk të unse. Hiç nuk jam ma erë mërzit shumë. Oj Lime, ama lopët be duhet dalë ti mjeli mëse e prejt pak mje. Shajfe, shajfe. Atë vinte ma erë taj une te kure kishe dasmën kur visha të ndajf shataj. E në te hargjimët ku ndajf. E së ma frajk më bujtë një pa halëse. Jo mush shumë, jo mush. Oj Lime, Po të nësën kë e kje? Of, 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 of. Po ku kom, po nuk kom mi nëse unë e mi time mi. Qfar nëse, qfar bakraci. Gjëdh ditën në pun. Unë nuk kom nëse, oj time. Unë kom motër medicinale. Bli, li, po e në kur vajnë, nuk shishatën hi. Of, of, loqke nënës i mazdrajtën. O, dë mazdrajtën kur vajnë be loqke nënës. Afro më nga të loqke, afro. Po time, Po, motor, që është tonë? Ajt, ajt duku, a? Duku! A unë i lime, ajt, ajt që ta marrë dahirën trofozë, vaj, ajt. A, lime, lime, të me të nësë. Gjito? Gjito? Merë, nuk i paska kundrat.
Hai Tamar Dahir într-o fasă. Ka një të e firme ti? Po timën mi nëse timën e frata. Moti s'ka konë këta. Po asë shef se shpia ma e qeta është kur nuk është ajo këtoa? Mos nëse. Mo nëse se mbare. Unë e tanë ditën kam punu edhe du me pushu. E ti ma ti më në tone, shka dush van. Oj nëse, pa kafe kush dë nabojë neve këta? Ha? Unë tanë ditën me punu edhe marrë tu ju dhe mjë shurbia që kini ne e tanë ditën. As nërmanë s'po më shkon bile. Ah, ah mori gjalli nanës gjimbone mu. Gjitha dasëm të madhe të abona, dvijeni njerë, të bëjë dhe një punë. Prap kitë punët vetë i bëjë. Hajde mi time, mi motra jeme, luçka jeme, hajde bujrëm! Pa hajde mi motrë, mi motrë, se tjo! Pësi je? Maje? Majete? Vurite? Majete? Vurimamë? Maje, përmjete? Maje, daje, maje, maje, supe, daje! Maje, supe, daje! Na, ma, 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 për nëse se mërnejtër ngrejhe mi motrë, mi nëse për më përmjendish, ma! Beter mi time, hongju motrë! Po që kije mi lime se më trishtove në telefon, që kije? Po pëse kjo është mi? Oj time, i që jam bajre matër. Po fol mi ma frekë se ojtej, i kum thanë gjitët, se të shket i mili lëpër. Po me e kjerë që saj kur dhe dalit e ari të shkuj, kur la shove se unë nuk jam atë do mi qesh qirët në stend që kot mi qërë. A mori matër, te bërën e kije burin shpaj, një gjanë një sen që ta e kije. A jemi si ka shku o hara. Bile, bile, e në pare ka nëjës më më qojë, oj motër. Era në fundit, para 8 mujve më ka qojë 200 euro e në më uhup. Po majrë mi lime, gjalli e në nosja, nuk topin pare. Ato di, e ka bo ka viti, nosja ma ka bo gjallin ka viti, oj motër. Si të shkujnë punësën, shumë i pare pjatinve. Një natë të shkujnë diskotek, një natë restoran, një natë dram, të shkujnë të shofin, kojë di gjiboj në gjithë, cirkuzat, unë ku ngele, motër, nuk e di. Veti kje fajet, eh? Se ketë gratë i qenë burat e veti marin me vetin kur bjetë, atë e rekta budalja, e ne jaret ishtë caullet plus e ne në pare nuk qonë iqë. Po pse mi une i kon fajet mi? Po pse mi folën këtë e katë? Po une pri natë, kur ca të mbinë mu pak pare ndorë, të shkujt e bjini fustan, dhe lo strujen, pa paguin, në tja presin strujen këti, unë të shkujt e vlajem dëraj. Të shkujt e vlajem, bile bile me parët e fustanit të shkujt e dasmalicës e në kom shkrajhëm të luj prina e në unë të dalë të luj. Oj, budale, te mendon se të e një kënke në mentor kur të ishit eja po të presonte, eja po të presonte dhe përparësht, knock me be, e di gjo maje, te të njësh këtë kënken, o lop të mija o matë miran katonde, e në ndosh këshat bosh maje. Po pse mi, unë gjoj kënka lop me lop, lop të mija, lop të ati, po nuk e kam ju borin lopar si taj unë gjoj kënk me lop. Vërtet nuk i kje lopara me kje diskaq, se i shkon të ka t'i kje mas grave kjera adje. Ta dish, e në qatë ma betin gje folje se të shkësh adjene të tojt. Mu me ndo se aje nësje vlajt dhe duruje të kja është në stopataj. A faoj mi? Po, për thom. Për zolf mi? Për far zolvet e nësje jëtës duruje dhe duruje nësje ati. Qështë ta? Hajde. Kot, shku më pare të tamlit. Dalësh me 170 miliard për shpaje që një në elonën 2 miliard. Ah, kriz. Keqë, gruë keqë. E nukur nukon shpaj muzika në haval. E, ma murf të erën kjo gruë. Ti mistik fa. Që, e në nukon prejtë shpaj? Dalë të shoku.
Ka shku në nahër me, ha? Ta shua. Unë i kon fajt. Unë i kon fajt. Nuk i la këto huje. Ah, lime, lime. E morë në qaf, nuk vesh gru në tim, po e në mund ke morë në qaf. Shtetë va kalëzë qitë. Po unë kumë fkatë kërëzëm të një zgjidhje të mapish mi motër. Oj, motra jeme, te ki ti zgjidhje. O, motra jeme, unë për herë kumë ditë se taj loqë të kom be motër. Kalëzëm be motër, gjithë boj. Ose Kiselina, ose Varakini. O, mi motër, po nuk... Po unë e provova me domestos mi motër, po kati ishte. O, ves... O, erë t'ki, mas kalëzëm kur gjose të në t'i këtë boj. Po më erë mi taj, kurajnë, unë rejt e lopat, a gjete e rejt e kjo... Kada be bur, se shef se limja e mërzitet e nëmë për që ata erë dhe këta. Te izdrejt e punët tau i agjen shpaj, e nke ardhë këtau të kjo këshif ka, ka vetohësh, ha? Ha mi taj gjikije, gjili ga vajtësh. O gjeva, abo unë kom probleme burin kom, që tëtë mu i dit, një telefon s'ma ka bo... Me viber s'ka shkruj, as me tanga, as në thatë se bok. Iq kur gjo, ku m'ngjel, pare nuk o m'qo. Apo, a? Para me ndohet, e dish atër kur ishte në Itali me drun kur punonte. Si po. Cëllën muj ka 500 euro mi qonte, në konto, unë të shkisha i mirësha. Shem nga rau kërë. Sa, po mërë ta bon, mërë ta bon se te krejnë gjikije bile pak e kije. Se si te, si kjo pevaqica jeme, një kraje keni ju të dhija. Po pse e fojnë? A i shkreti puno me drua gje, berë pare këta u taj, te merë pare të blikë për stona, shko në bërdarës ma shko në di, shko këndi. E në kjo pevaqica jeme, a di gjimboni mund darësëm. Ahrin e kisha plët. O shter ahri, shko unë lopët. Nisë shimë për stona mi, a ban gruje madhe, nisë shimë për stona për një darësëm. 60 për viti, 40 për nosën. Barem 14 me 60 i kish bëmi. Shku në lopët, ke. Rejshtë e mu si gjindi halë midis mashnës me bishti neftar këtë ndohë. Haj mu hash shumë me shumë, te. Se dëshë të bëjmë darshme si në sufica ne me radion, e? E ne, aj qëllo te në gjithë një zgjidhje për këte. Shef, a dhe bështë e lafë ma diska që në kësaj, e? A, e dini që kom me ndohë? Ha, obe që se taj e kje... Një laf një pëqiu me kije, ha folj. Dalu veç pak. Ku tha e se raje burjot? Në Zvicër. Po ku? Ku në Zvicër? Në Vrizvil. Ah, oh. Oh, be gjikije. Oh, po. Po, be gjikije se pjasa, folj gjikije. Po, falj be ma se pjasëm. Po, a e dite se raje burjot? Po. Sa glon shte ka shku taj koncerti tradicional gje mban... K.F. Labinoti. Te kush? K.F. Labinoti që jemban në mri zvillat koncertin e dish. Po? A gje ka shumë muzik të mështë, e muzik gjallë. Më në thuj se është Teuta Selimi në Ermal Fezullahi? Po e dimi se da kalin, a gje da kalin me muzik. O, bashkë me burin tantë. Po, a? Po, a shta, o, a? Pa pse be tajnë e buri jenë gjikujtoni ju se unën e kjo motre e në timja asakate imi, ja? Pa që shtet pri natin tuj, ti me motër, da hirën trofas? A motrat? Ajde njok shau zhak të halakatët. Një, di, tre, oma! Hop, hop, hop! E ti moj nur se moj duj ma bërë, moj duj ma bërë. Si e në pak, me ka një të lujtë e kësha?
Po ho, mi e te si bohësh. Si mund lujsh të me limën tu kanë unë e gjallë tim, ja? Po marë mi gruja ku i shif, ka e kinda. Po si ku i shif, hajde hec të lopë të më shkesh adje. Po, vishte me si bohësh. Hajde hec, hec të lopë, te mu adje du më lujsh, hajde. Hajde, si bohësh. Për jashtë. Shka bani bre ju? A jeni në vete ju? Unë e ka marë pi punë dhe du me pushu. Oj, nause. Ajde më nashur dhe shumë e shumë. Ajde. E ne një gjo, nëse të pëlqen, maer. Nëse nuk të pëlqen, shpaj e në babës tonë po. E din, ha? Hec, hup. Ajde. Shtrigët. Ajde. Kalim nime? E kalim. E ti moj ruse, moj duj mana, në noj duj mana. E ti moj ruse, moj duj mana, në moj duj. O, ha gjë bo? A unë anë nësrujt, ha? Që, unë e nema të jam mitime. Hajqëta, bo farë disponimin pra ishët. Gjiboja me në gjyki ja kalzo. Hon, a u knaqet? Po, u knaqet, me nalat dhe knaqet. Po, po strujën, mi strujën e kini prajsh. O, oh, ma kam pre strujën. Ej, nuk e kam pre strujën. E kini gjek, transformatorin e kini gjek, me këtë dahire trofazë, jo. Mbare të vaje, gratë mdoja. Bëjgjime nause, men të calva hala i kini. Dej, mu së përzijen e mu së shurdo shumë e shumë, se ne dhja gjitë du më bëjmë ta. Hec të i të lopët, a gjë meli lopët. Hec. Hajde. Po ku di meli në për terë? Struj nuk ka, e kini prej strujën. Di melish e në atë, me qirik i e ti melish. E. Hajde, hec. Qe, që shta? E, që do, me gjek ish ma ashtë në ma qirinin. Hajde. Gjitë do më bëjmë në dhja këta. Jo, si kom ngell. Ta dini se unë kom ngell me ju dhja. Hec, hec. Kom ngell. Hec, shko. Qëllo më digjë është veta gjitë e mashna. Hajde. Ah, gjitë, gjitë. Ah, si të morë në unë anë qafë. Ta prau këtë shtrigën, të të hajë shpërti. Bare mu se kom zgjedh vetë, po këto të rritë, në vetë zgjedhin e në hanë që tekë.